Qyshtu s'kom pati me dashta i me të vra, pse ke lujt me mu se di, për çdo lot që m'ka piku unë një dit, ka me t'lyp ty llogari. Qaj moj zemër qaj, për një dashni që mos e ki, qaj e me za, qaj e me lot, t'pas kanë dasht me hire ty. Në mesin e talentëve të rinj që po i japin jetë skenës muzikore, spikat edhe Andi Topalli nga qyteti i Ferizajt. Edhe pse është vetëm 19 vjeç, ai premton shumë në këtë fushë, me një dashuri të veçantë për baladat. Ai synon të ndërtoj rrugën e tij në skenën muzikore shqiptare. Përshëndetje, unë jam Andi Topalli prej komunës Ferizajt. Jam 19 vjeçar dhe kam synime shumë në muzikë, në të ardhmen. Fillimisht kur kam qenë i vogël, të gjithë më kanë thonë këna dhe ki shumë talent, edhe janë momenti derisa e pash që du të me marrë hapin vetë si person, edhe kam kontaktu me njerëz që mirë me muzikë edhe e kom bo muzikë. Talentin më saktësisht të në rrethi ngushtë i familjes, migjallarët, babi, mami, këta krejtë. Fillimisht e kryta shkollën e mesme dhe ta shajt regjistroj fakultetin që regjistrova, po nuk shkaj ke, të tërkon flenke zemra me hien, të tërkon. Edhe vazhdova nga 2-3 muaj edhe e lash, unë janë nisa të mirë me muzikë, normal. Darsmat janë se një maj mirë i qiftëve që janë edhe sigurisht në për darsma kënanë. Kiqe? E familjare, po. Para se të hidhte hapin e parë në karrierën muzikore, Andi ndërtoi marrëdhënie me artistë dhe profesionistë të kësaj fushë. Ma përshkrujshin, fillimisht kisha pas dëshime falenderu Artan Mezinin, po shkon njeri parë që më ka besuan, edhe e kum kontaktuan, edhe më ka thonën shumë shpejt edhe kena me bani muzikë, edhe ka me dalë super se ki zonë shumë të mirë. Edhe kena përfundu konga ka ecë mirë. Fillimisht baladat si krejt vrasin ma shumë të qysha vedin. Edhe qështu? Jo, hala, se di isha më thonë. A ka qenë kjo këngë dedikim? Ka qenë deri dikon, po. Qyshe ka prit publiku? Publiku ka prit mirë, konga nuk ka ecë shumë, fillimisht po si se cila karierë që janë ishtë me fillu njerë nuk dhejtë shumë, po kada kena me më rrinë qajnë të dishtë. Po sigurisht jena në kontakt me një menagement edhe më kanë ofruan kontratës edhe takshin. Ai ka fatin të ketë pra një mik të ngushtë, i cili i qëndron besnik dhe e mbështet në çdo hap. Omejre o kam për fillimit me muë, edhe që tash deri sot Omejren e kam shok. Andi flet pa hezitim për artistët që pëlqen më shumë. Më të pëlqy po. Janë të njën, janë ferë, që të dëj ka ma përqef. Se gjenë vetën në... Se di vetë që ashtu janë, s'po di që më ta spjeguan. Cila këngë do ngjonit pëlqen edhe cila ka? E ferës është aje bona famë që është. O dhe të qysh shumë e ndjenë qatë muzikë, edhe do ngjonit s'po di shumë, ka qi shumë e laj. Ka pëlqy albumin fundit? Fëso, shumë i fort. Cila ma shumë? Që kjo Black, Bojar Mustafa është, Bojari Labina Tahiri, qëtë. Çka ju shë thonë sa të nështë? I ka thonë, mi përkra talentat e ri, mëse këshirë që për veti. Labina Tahiri i ka thonë, mi përkra sa ma shumë talentat e ri, mu mirë me të, se këta janë e ardhme e muzikës. Se kjo zemër don me m'plas, sa shumë dashni ka dhasht, vet në i shullin e dhembjes, e kërkon një vark, lark, të i kisa më lark.
Fal ma zot një zemër tjetër, ta harroj dashnin e vjetër, e t'ja nisi prej fillimit, mos ta përsëris gabimin. Fal ma zot zemrën e re, ku nuk vjen tradhëtia. Në fund, a ju bën thirrje të rinjve të besojnë në veten e tyre dhe të ndjekin ëndrat pa u dorëzuar përballë sfidave. Mesazhi jam për ata që dëshirojnë i muzikë nuk shkon edhe shumë a dëshiron. Si më s'kish talent, sanatis, s'ki as pse e di me anis. Amo, ju kisha thonë me provoket, kush me menon që ka zonë, di me knu, provëne, si që ecë mirë.